Salamu alaikum, pacja qoft me ju. La ilaha illa Allah, nuk ka të adhrueshëm tjetër përveç Allahut. Pse feja islame në deklaratën kryesore të besimit në mësoj që spari të pohojmë mos eksistensen e zotave të tjerë dhe pastaj eksistensen e zotit të vërtet. Pra, rendi strukturor i fjalëve të shahadetit duket jo i zakonshëm, shahadeti mund të ishte edhe drejt për drejt. Pra Allahu mund të në mëson të e zoti është vetëm një, si që realisht ka ajetet të tila në kuranin e shendë. Sot do të përpichem të shpegoj shumë shkurt urtësin e madhe që qëndron pikrisht në strukturën jo të zakonshme të kësaj fjelije. Ila në arabisht i thonë jo vetëm zotit, por gjdo gjëje që njëriu e do, e nderon dhe gati e adhuronatë, Njeri kur lind nënën e ka që më të shtrejt me kalimin e kohës edhe bëbajnë. Pas të vjen një kohë kur lojrat ose shokët bohen gjëja më e dashur, e kështu vazhdon derisa a i arin moshën e pjekurisë. Në këtë moshë, nëse ka blumin e mirë dhe nëse është i mënqur, a i kupton se gjithë shka që kishtë e dashur, ka shkuar drejt rënjës edhe prindrit i vjetrohen. Dhe deri tani, zgjedit e ti ishin instinktive, fëminore, të pafajshme, por pas moshës pjekuris, a i zgjedit gjdo gjë me vullnetin dhe dëshiren e ti. Tani që është bërë i pjekur, ati i jepet pikrisht kë mesaj, nuk ka të adhrueshëm tjetër përveç Zotit. Por shpesh njëri nuk e dëgjon këtë thirje. Dikush vazhdon të adhruoj rinin e ti, dikush tjetër përfshihet në vese dhe ato i bëhen të adhrueshmet e ti dikush tjetër ndjek në një idhull tjetër, kur them i adhuron, nuk do të thot me dojmoz të falet si që falim në mazin, në gjami, ose në shpi, por do të thot se e do dhe e nderon synimin e tim bi gjithë shka tjetër. Por këtë synime, qofshin të mira apo të këqia, nga që nuk janë zoti i vërtet, bijen ose zhvlersohen njëri pas tjetërit. Rinja i kalon, veset, i ngjisin smundje, prindrit vjetrohen, shokët shpërndahen dhe çdo herë aty i jepet po ky mesazh. Nuk ka të azhrueshëm tjetër për Zotit. Ka edhe nga ata që besojnë se njeriu duhet të jetojë vetëm për vetë vetën ose për familjen e tij. Të mos keq kuptohem, nuk e kam fjalën që njeriu nuk duhet të jetojë për veten apo për familjen e tij. Patjetër që duhet të jetojë për ta. Madje duhet përpiqet maksimalisht të përmbush detyrat që kanë ndaj tyre. Por ajo që dua t'ju them është mesazhi që na jep shahadeti në strukturën e tij është që asnjë forcë dhe asnjë dashuri nuk qëndron mbi forcën dhe dashurinë e Zotit. Kështu, ai që ka jetuar vetëm për familjen e tij, edhe atij i vjen një kohë kur ai vet plaket. Fëmijët martohen dhe krijojnë familjet e tyre dhe gjithë këtë ai e sheh përpara syve të tij dhe është i vetedishëm se nuk mund t'i ketë plan përjetësisht, as gruen e as fëmijet, sa do të dashur t'i ketë, sa do të ketë shpenzuar për ta. Edhe atëherë, jepet po kjo mesajsh, nuk ka të adhrueshëm tjetër përveç Zotit. Kurse ai që adhuroi vetëm vetë vetëm, e she se pavërsisht nga dëshira për t'i jetuar gjatë, trupi nuk po bashketon si më parë. Ma djejë, po bëhet gati ta braktis atë të groposet, jo si fara që mbilet, por si diçka krejt e pavlerë që humbet dhe tretet në dhe. Kurse shpirti i ti përgatitet të largohet nga kjo bot, vetëm me veprat që ka bërë. Edhe e ti, po kjo mesaj i vjen, nuk ka të adhuru e shëm tjetër përveç Zotit. Por, nëse njëriu e kupton këtë realitet në kohë, të gjitha këto mundime, hargjime, për kushtim, kujdes, dashuri, do të jenë duke pasur dashuri dhe adhurim për të adhuru e shmin e vërtet. Dhe në gjdo ko në këte jet, shpirti i ti pasurohet, kryon lidhje me kryu e sinë ti, me të adhuru e shmin e vërtet, dhe në momentin e largimit nga kjo bot, a i është i pasur, sepse e ka përgatitur veten, se po shkon pikrisht tek a përveç të cilit nuk ka të adhuru e tjetë. Shikoni pra, shahadeti i ndërtuar me një rend strukturor jo të zakonshëm na e shpjegon në këtë mënyrë gjithë filozofinë e jetës. Këtë shpjegim të bukur e ka bër Hazret Kalifi II i dytë i Jemaatit Musliman Ahmedia. Nëse doni të studioni urtësinë e besimit, do t'ju sugjeroj të lexoni librin Filozofia e mësimeve të Islamit, që tani mund ta porositni te bukinis.al. Dhe mos harroni të bëni subscribe kanalit ton të to YouTube-it dhe na ndiqni edhe në Instagram. Faleminderit për vëmendjen. La ilaha illa Muhammadur Rasulullah La ilaha illa